Që i kanë dërgu, sa kanë pas mundësi. Domethënë është e vërtetë që kanë mbet pa armë. Po është e vërtetë që qeveria Bukoshi nuk e ka nimu Adem Jasharin sa duhet edhe një kohë ka hjek, ka met keq, nuk u kon gjendje të mirë, se nuk i kanë nimu, vërtet është që s'i kanë nimu. Personalisht ti je taku sigurisht me Adem Jasharin. Jo, jam taku, jam taku, na e kem familje, na shumë herë, shumë herë gjatë atyne viteve, sidomos Gani, se unë isha udhëheqës politik, ma tepër, kurse Gania edhe Halili kanë qenë non stop me to. Dhe ju besatu që nëse ndodh diçka daj, ka thonë për herë të parë vllau të madh Halilit, nëse ndodh diçka, ja dhon besën që kishujt. E thonë që vijnë të ti mas pari, besën po ta dhon që një shko për rrëzu se lon. Edhe ai që ashtu, e bili pak ku mërë, thot mos bëj shko na i shkin, bili për rrëzu diçka, kërkoj folje, këtu, da, kjo ko humor, apo, se nuk është për televizor, po u konë si në humor, ja kanë dhonë besën që kishujt, edhe e kanë majt, e kanë majt, Halili e ka majt, edhe vllazët Geci e kanë majt ditën që kanë luftu Adem Jashari. Deri tash nuk është thonë asnjëherë u mënu me u blloku, u mënu me u mshel, mirë po ditën që ata janë konë vllazët Geci, Halili Gania e ja kanë dhënë, e kanë kry amanetin. Edhe atë ditë kanë rrëzu shkije. E vërtet. Po edhe Ibrahim Rugovës, presidentit, domethënë, arkitektit pavarësisë të Kosovës, i keni nejt shumë afër. Pse keni pas kaq dashuri, dhimbje dhe për presidentin Rugova, se e pashë një intervistë dikun edhe që ishe prej këtë shumë emocionalisht. Jo, po të tregoj, është interesant që ai më ka nerue, na ka neru tonëve, se qyre, ai ka qenë si babë e tjetë, si kur na fëmijë, dhe u munu çdo herë me na kqyr tonëve njëjtë, se të fëmija me bo dikon mi dallu pe komune, vrehet me njerë, ai e ka pas që ashtu që i ka kqyr, e ka po me sy thotë të s'pi kqyr kërkon. Por ai moment që pas ke po ti ka qenë preks herën e fundit, që ishte veç e fundit, ai veç u pa që u smut edhe nuk na përshëndeti për vitri, edhe u drejtue të tonë, po u drejtu të unë i drejtoj sytë. I drejtoj sytë sikur me dasht me më thonë diçka. Më ka respektue, jom këshillue, sigurisht, tonë na kqyri, po gëzuar edhe i drejtoj sytë qështu drejt në mu. Sikur me më thonë që po përshëndetëm për herë të fundit. A ta tha naj fjalë, a të kujtohet naj moment i fund? Kujtohet përpara që kem fol, pa atëherë me sy u drejtu i me dora atij edhe mu qështu drejt. Sikur me dalon, me thonë diçka. Ka qenë, po jem këshillu me to. Na fol, du me thonë edhe juve këtu, fol mendjes, fol, na jem drejtu edhe afër i kem pas gjithë njerëzit e mendjes, akademikët. E vërtet. Edhe kjo na ka mbajt, edhe nuk kem bo gabime. Çdo herë që jem kon ngusht, une jom këshillu edhe me presidentin, po e kum pas atë tjetrin që ka qenë nga të presidentin profesori Fehmi Agoni. Fehmi Agoni me ka qenë figure e pazavendësueshme. Sikur na prindë. Kujtohet naj diçka interesante jo që kujtohet, po çdo herë që kem pas. Çka ki naj thonje ti pasi vade po, vendos. Po kam disa thonje, po do t'i them të. Na u shtum atje fillum në të njëjtën deshëm me bë protesta. Edhe erdhëm u këshillu pak ça po qysh po ja bon. Edhe po i them profesor, na jem një grup, qeta grup që ishëm, Gania, Shuk, të kënë tarma të tonë, të keshëm gaqë me tjetë, vllazët e rrethe, dojna me bon me dek edhe me hi në shkollë, dojna me bo dekën edhe me hi. Shumë mirë, hajde dalim se policia ishë nga të shëtitëm pak e vëmë. Tha, me deke me hi o qëllume, pa keni bo men me deke mos me hi? Një me se këshëm bo, se ishëm të se këshëm bo me dekë, mos. Tha, ju duhet me nejtë e më ru, me konë pak tash, për po jo me dekë tash. Se mundi me dekë 100 vetë, aty edhe nesër në shkollë sini. Sëd, duhet me shty edhe pak. Edhe shumë interesant, kur shku me bisedu me shuk, thash, mëre më tha që shtu me dekë, edhe me hi. Mirë, po mos me hi, qa me bo? Mos me hi, qa me bo? Edhe në ronë me neve, që zirë të mirë, po s'ka po. Pak tash për po, po jo me dekë, alo, do të me shty. Për ma herë se na vyni ma vonë. Unë është unë, edhe për ju them, na erdhën në mbledhje të kryesisë atje, kishëm mbledhje të kryesisë, erdhën ata disa u të bashkë që ishin, i kishin rrej aty të shuk që i kishëm mrena, edhe po na thojnë, tha, deri sot që kem bo, mos na falni, kurse harroj atë, është një ngjarje që më ka met kry. Fëmija po na vesin, a jeni me Ibrahim Rugovën a me Millosheviqin? Ato që kena bo, morëm përgjegjësi, po i thujmë tash jem me Ibrahim Rugovën. Po na do patriota si unë, kështu pak me bataria, mu bo pak e ashpër, e thash nalë njerëz, se të di fët nuk... Ka gjaranisht mi posi, i këshin rej ata ka pak dhe ba herët për Jugosllavi, thash i këni herët i vesëm ju kallëzojmë. Edhe era të profesori PVS, thash profesor që shtu e kem punën, qa me bo? Tha, tonë duhet me ishti në sistem me ecë luftë kundër Serbisë. Që tonë që na vynë ata. A muni që tha 200 kila? Thash, qëj. Po më nga, mund ju, tha. tonë duhet me qenë, tha në vi, ka një kilë dhe 200 vetë, shkoni të ngo. As të një njeri nuk bën.